Pas shkarkimeve nga puna në spitalin rajonal të Vlorës, i si dhe anatë të poliklinikës ka reaguar drejtori spitalit të Vlorës, Remzi Hadjiu, duke shpjeguar motivacionin e këtyre shkarkimeve. Si pas ti, këto shkarkime janë bërë në bas të strukturës së mbëritur nga Ministria Shëndecis, si dhe për mos përputhjit të diplomës. Ditën e djeshme janë shkarkuar nga puna dy laborante si dhe dy recepcioniste. Dy të parat për motivacionin se, në strukturë nuk nevojitej i kënumër laborantësh, si dhe ato nuk kishin në profilin e kërkuar. Përsa i përket dy recepcionisteve, Hadjuka ka shpjeguar se në spital nuk hyni në pun 5 recepcioniste, por vetëm 4, dërsa njëra prejtyre, ës të cilat nuk përfundojnë këtu, por do të vjojnë edhe më tej. Është dhe mos pasja të ardhurave për të plotësuar pagat e tyre. Si pas drejtorit të spitalit, këtë i spitali nuk i duhet një numër ka që i matë punojnësish. Jënë ja shkakuar dy laborante, arsia më madhore është sepse të dy e punojnësit, të ashtu kjo laborante se nuk e laborante, kanë baruar nga një shkollë i ashtetit, mund e vlerësoj maksimalisht kontributin e tyre në atëlloj specialitetit që kanë baruar, por nuk janë për laborante, nuk kanë mbaruar për laborante. Ato janë për biologje dhe natyrisht maternitetin në spitalin e Vlorës nuk ka vend për biologje, nuk kemi nomenklaturë për biologje. Ja shkarkuar edhe dy recet për nëse dia, njëra për ulje të strukturës të numrit të strukturës nga pesë receptionistë që ka spitali dhe natyrisht janë shumë pesë vetë ato nuk arrin të nxjerrin as pagën e tyre. Jemi duke parë disa infermierë i kanë marë në bi organik, gjas me si ku në spital në Vlorës ishtë në një situatë e jasë zakonshme që nuk që dhe këta janë me një kontrat të rëmujore dhe të paguen nga të arot dhjusore. Janë jashtë ashtë strukturave. Ne nuk kemi në një gjendje emergjense, nuk kemi nevojë për shtim kaj matë në të numri të i fermjerve, se dhe asë në sezonit të asë në pikun e sezonit turistik nuk kemi pasu nevojë për për, për personerë. Shkarkimet nga puna do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim, ku atat të cilët do të preke nga këto shkarkimet tashmë do të jenë infermierët, infermierët të cilët janë punësuar nga ish dritori Selami.